knaqu me atë që ka dhënë Zoti. Për këtë arsye kam thonë të parët tan, el qanaatu kenzun la yafna. Ti je i kënaq me Zotin dhe me atë që ka dhënë Zoti është thesari që nuk mbaron kurrë. S'mbaron kurrë ky thesar. Çdo thesar tjetër mbaron. Ose ngjit me çdo thesar, njeriu do të kishte dëshirë të kishte një thesar tjetër, përveç këtij thesari, që është thesari i të qenit i kënaq me Allahun si Zot. Domethënë, menaxher i vetëm absolut i jetës tate.